Tani është momenti që të falenderojmë ata që e ndihmojnë sponsorën Sofrën e Dukagjinit. Duam të falenderojmë të gjithë sponsorët. Dikush ka kontribuar më pak, dikush më shumë e dikush edhe hiq. Dikush në një formë e dikush në një tjetër. Por ndera mbetet nder. Ai që ka zemrën edhe ai që do Sofrën e Dukagjinit do të ketë gjithmonë mirënjohjen tonë. Falenderojmë sponsorët e Dukagjinit 2024. Zotin Tom Doshi, Zotin Luan Harusha, Zotin Shpend Lera, Zotin Martin Cubi. Falenderojmë Gjek Sokoli, Vuksan Dervataj. Falenderojmë Zotin Mhil Proni, Zotin Kol Qardaku. Falenderojmë Petrit Hasani, Sokol Lepeja, Zotin Prek Bjeshka, Zotin Naim Gjon Palaj. Falenderojmë Nik Fera. Falenderojmë Zotin Tonin Koçeko. Falenderojmë Zotin Gzim Gjoni nga Bobi Shal, Zotin Zef Pisha dhe Zotin Nosh Boga. Falenderojmë diasporen nga Amerika, Zotin Vat Biga, Zotin Gjin Markaj. Falenderojmë Zotin Tonin Mbrapshtia, Zotin Shan Shkambi. Falenderojmë Zotin Fran Frashnishta. Falenderojmë Zotin Pëllum Staka nga Australia. Nga Europa falenderojmë Zotin Fatimir Mhili, Lari nga Kiri, Angli, dhe Zotin Lul Pjolli, Gjermani. Falenderojmë Zotin Nikolin Gjeloshin nën Mavreq në Itali. Falenderojmë Zotin Besnik Ndue Delia në Itali. Zotin Gëzim Gjoni Theth në Itali. Zotin Lulzim Hilaj, Itali. Falenderojmë Zotin Zef Temeli në Belgjik. Zotin Gjok Mani Plan në Angli. Falenderojmë Zotin Florian Mirashi në Angli, Zotin Valentin Vuksandrau Angli. Falenderojmë Zotin Nikolin Bicaj në Mykonos, falenderojmë Zotin Vasel Gura në Zvicër. Falenderojmë Zotin Gzim Tona i Zvicër dhe Zotin Kolndo Itali. Falenderojmë Hotel Floga me pronar Zotin Lulash Gjeloshi. Falenderojmë Hotel Progni, velipoj me pronar Zotin Sokol Progni. Falenderojmë Hotel Golden me pronar Zotin Vatlari Shkodër. Falenderojmë Nika Constructing Group Corp. Falenderojmë Uin Alpin. Falenderojmë firmën e ndërtimit Zotit Det Cingari Toplan. Falenderojmë kompleksin turistik Zorgji me pronar Zotin Lin Zorgji. Falenderojmë bar restoran Sebastiani Fermentim. Falenderojmë market Demaj në Fermentim. Falenderojmë bar restoran Vllaznia Velipoj. Falenderojmë bar restoran Trinia Bardhaj. Falenderojmë bar restoran Vllazni Zhuri me pronar Zotin Lul Zhuri. Faleminderit dhe respekt për të gjithë sponsorët tanë.